përmendim disa mësime dhe dobi që dalin nga tregimi i Salihut alayhi salatu wassalam me popullin e tij. Të kujtojmë mirësitë e shumta që na ka bërë Allahu. Dhe gjithashtu t'ua kujtojmë ato njerëzve. Të kujtojmë mirësitë e Allahut dhe të mos i mohojmë ato. Falenderojmë Allahun për mirësitë. Salihu alayhi salatu wassalam si një mënyrë thirrje në fejnë Allahut, në tauhid, i kujton të popullit të ti mirësit, mirësit e shumë të që kishin, tokën pjellore, shtëpit, në fusha dhe që i gdhendin në përshkëmbi, kopshtet e begata, pemët, frutore, palmat, siguria, pra u përmendë të gjithë këto mirësi dhe të tjera. Së dyti tregimi që sollëm dëshmon se cili është përfundimi atyre që mohojnë mirësitë e Allahut. Çfarë përfundimi të keq do të kenë ata? Allahu na ruajt. Së treti, të kujtojmë njerëzve dhe përfundimin e popujve të cilët i kundërshtuan të dërguarit e Allahut. Salihu alayhi salatu wassalam i kujtoi popullit të tij përfundimin e popullit të Nuhut, të cilët kishin qenë më përpara dhe ishin zhduk, ishin dënuar. Dhe fisit e Adit, para ardhësit tyre, të cilët i kishte dënuar Allahu, sepse se kishin djuar, dërgojnë e Allahut Hudin, alayhi salatu wassalam. Dhe ne, si një mënyrë thirrje, ju tregojmë njerëzve rëfimet e profetëve, ngjarje dhe ndodhit e jetës e tyre, përballjen e tyre me njerëzit, me kundërshtarët, e pastaj triumfin e profetëve dhe dënimin e kundërshtarëve të tyre. Të vasjellim këto tregime njerëzve që të sjellin që të zonë men. Pra kjo është një mënyrë thirrje. Tjetër, fesadi, prishja më e madhe në tokë është kufri, gjunahet. Toka rregullohet me iman, me besim, me punë të mira, dhe prishet me kufër. Përmirësimi dhe rregullimi i tokës nuk do të thotë që të përmirësohet me rrugë të mira, me ndërtesa të larta, me toka pjellore dhe me pemë frutore, e pamje, majgjepse natyrore. Këto janë kënaqësitë kësaj bote dhe varet se si i përdor njeriu. Por përmirësimi në tokë bëhet me iman dhe punë të mira. Në qovë se njërzit nuk kanë iman, edhe nëse kanë përmirësuar anën e dukshme të kësaj bote, ata përsëri janë shkatrim, ata janë të prishur, se popullit e mundit kishin gjithot mira që përmendën. E me gjithot Allahu krerët e tyre, parin e tyre konsideron si njerëz që bonin prishje në tokë dhe nuk bonin mirësi, nuk rregullonin. Ndaj ne themi se edhe pse në Evropë dhe në Amerikë dhe në tjera
kanë kushte në këtë botë. Përderisa ata nuk kanë iman, ata janë të prishur. Dhe ata bëjnë fesat në tokë. Ata bëjnë prishje në tokë. Allahu na ruajt. Dhe Allahu nuk i do ata që prishin në tokë. Dhe prishja më e madhe është kufri. Krimi, gjunahu më i madh është mohimi i Zotit, mos mirënjohje ndaj Allahut të lartësuar. Shirku, gjunahet. Kjo është prishja reale në tokë. Tregimi Themudit gjithashtu dëshmon se tregimi Salihut me popullin e tij gjithashtu tregon se shenjat që kanë patur profetët si të dërguar të Allahut kanë qenë të shumta dhe një nga shenjat e tyre ka qenë virtytshmëria, fismëria, morali i tyre i lartë. Ata njihen popullin e tyre para se të dërgojnë të Allahu. Kështu që njerëzit nuk kishin gojë me i kundërshtuar ata. Njihen për njerëz besnik, të drejtë, të virtytshëm, të devotshëm. Kështu që ata nuk ishin gojë të flisnin kundër tyre. Udhëzimi në dorë të Allahut. Megjithse fisi i Themudit pa një shenjë shumë qartë. Një deve gjigante. Të bereqetshme, e cila doli në mënyrë të jashtëzakonshme nga një shkëmb. Ata prapë se prapë shumica e tyre nuk besuan. Udhëzimi në dorë të Allahut. Njerëzit shohin shumë shenja në kohën tonë. Shenja mbi ekzistencën e Allahut, mbi fuqinë e Allahut, mbi punën e Zotit. Çfarë do lloj pune dhe mjeshtrie që të bëjë njeriu? Çfarë do lloj zbulimi? Përsëri, ato i ndihmojnë më shumë që të njohin krijesat e Zotit. Shenjat që tregojnë për Allahun subhanahu wa taala. Por shumica e njerëzve janë larg prapë. Udhëzimi në dorë të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj ne duhet të këshillojmë njerëzit. Të kujtojmë atyre shenjat e Allahut dhe të mos mërzitemi nëse dikush nuk beson. Se udhëzimin e jep Allahu. Nëse kemi atë gjë në dorë. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala, që ta i bëjë të dobishme këto që dëgjuam, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahu e shpëlbofton.